Por se, kjo ishte edhe deklarata e Zotit Manja. Ndërkohë nga ana tjetër, nuk e di nëse ke mundur të mësosh detaje për sa i përket edhe ngjarjes së ditës djeshme ku Report Televizion e ndoqi pra të ngjarjes së rëndë që ndodhi në Londër ku bashkëpunimi i policisë shqiptare me atë londineze kanë arritur të lirojnë një qytetar shqiptar Nertil Buzi nga fjeri Mar Peng në Londër. Interesave për trafikun e narkotikve, posedimin e shtëpijave të kanabisativa që një pjesë e konsiderueshme e shqiptarëve në mënyrë ilegale, por e të paligjshme, ka një aktivitet tregtar atje. Gjithsesi të arrestuarit pritet që para gjykatës të japin versionin e tyre, fillimisht ata kanë mohuar, janë 7 prej tyre, një prej emrave që është paktën dhe konsiderohet kryesori është Nekida Rapi, cili konsiderohet kryesori grupit për 7 arrestuar, mes tyre edhe një zonjë është arrestuar si pjesë e pengmarsve apo heqës në mënyrë pa drejtë të lirisë. Me video kërcënuese ndaj familjarëve, ata kërkonin shumë të konsiderueshëm deri në 400.000 pound, është një operacion i cili ka zgjatur prej fillim javës që lam pas, pra për plot 5 ditë, nga momenti marjes së kërcënimeve në denoncimin që kanë bërë familjarët e tij në policinë e Fierit, përcjell më pas në drejtorinë e përgjithshme të policisë, oficerit kontaktit e deri tek lokalizimi që është bërë një prej numrave të telefonit që në aplikacionet e rrjeteve sociale ju dërgonte mesazhe dhe video kërcënuese familjarëve. Por nga ana tjetër ka një pretendim, ata thonë që ishte thjesht një borxh i pashlyer, por do të jetë drejtësia britanike e cila do të vendosë dhe me dëgjimin e tyre para gjykatës për të kuptuar nëse i pengmarruri, pra i riu nga fjeri me mbiemrin Buzi, ka qenë apo jo pjesë e këtij grupi, ka pasur një humbje të një sasie të lëndës narkotika apo një prishje pazare mes tyre që ka sjellë në këtë situatë pengmarrje të një krimi transferuar nga Londra në Shqipëri, por edhe në sjelltës dhe falë bashkëpunimit të dy policive u bëj mundur risjelja sërish në jetë, pa dëmtime i pengut, fatmirësisht ai mundi t'i mbjetoj pengmarjes dhe nuk u ekzekutuar, për nga ana tjetër edhe vënia për balë përgjithsisë e drejtësisë të 7 autorëve të dyshuar të këti krimit të rëndë. Mirë, faleminderit Arsen për këto detaje, do t'jemi sërish më vonë se do t'ket zhvillime të tjera nga SPAK.